aplikantët duhet të kontrollohen mbi mundësinë që ata në të ardhmen mund kërkojnë përfitime nga shërbimet publike amerikane dhe në rast se një zyrtar konsullor ka dyshime, ka pikpyetje se ky individ vërtet mund të kërkojë këtë lloj ndihme kur të vi këtu në Shtetet e Bashkuara, atëherë atij i lindet drejta që t'i kërkojë aplikantit të dhëna të tjera, dokumente të tjera shtesë për të vërtetuar që nuk do ta bëjë një gjë të tillë, dhe këtu mund të përfshihen llogari bankare, deklarata të të ardhurave, deklarata mbi kursimet që ata kanë, apo edhe element të tjerë. Pra, ky është i vetmi gëzim që në një farë mënyre indirekt i prek viza turistike, pasi janë pjesë e kategorisë së vizave jo emigruese. Pritet që këtu në drejt Shtetet e Bashkuara të ketë një numër më të lartë aplikimesh gjatë periudhës së verës për të udhëtuar drejt Shqipërisë cikletat për shkak të kupës së botës, sikurse ju e dini. Dhe kjo kategori është njoftuar nga Departamenti i Shtetit që nuk do të preket. Megjithatë, udhëzimi tregon që kriteret do të jenë më të forta në rast se kërkohet një vizë turistike drejt Shtetet e Bashkuara. A flitet ose përflitet paktën deri në këtë pikë, se ndoshta është për të kuptuar herë se çfarë mund të ndodhë me veprimet vetë presidentit Donald Trump, ndoshta ndonjëherë dhe të paparashikueshme në çdo politik ose çdo zhvillim që ka të bëjë me gjeopolitikën, por që i referohen ndryshimeve të mëtejshme dhe si është përcjell në Shtetet e Bashkuara, paktën në media ose nga vetë ekspertët, si e analizojnë këtë situatë. Po, vendimarrja është në kuadrin e gjithë politikave që po ndjek administrata amerikane për të luftuar emigracionin e palishëm, për të luftuar emigrantët e cilët mund të kthehen në një kosto për taksapaguesit dhe për Shtetet e Bashkuara. Ajo nuk vjen si një vendimarrje e papritur, pasi sikurse është raportuar gjatë gjithë kësaj periudhe që nga dita e parë që administrata amerikane e drejtuar nga zoti Trump ka ardhur në detyrë, ka patur një sër masa shtrënguese ndaj emigracionit, një pjesë të cilave unë i përmenda edhe pak më herët, përfshirë këtu edhe kontrollet më strikte, apo edhe rritjen e nevojës financiare, rritjen e bazës financiare që duhet ketë një individ kur aplikon për të ardhur në Shtetet e Bashkuara, edhe me një vizë pune, sikurse kanë qenë ndryshimet e kategorive për vizat e punës, pra që kanë arritur në një shifër ndoshta deri në $100,000 në rast se synohet ketë një vizë pune këtu në Shtetet e Bashkuara për kategoritë të caktuara. Janë dy element, pra dy çështje që duhet i shohim të ndara, por që në thelb kanë emigracionin. Fjala është për emigrantët të cilët vinë këtu dhe duan të punojnë dhe vinë përmes programeve që kualifikohen për vizat përhershme apo viza pune, dhe emigrantët, kategoria tjetër, emigrantëve të palishëm që kanë qenë edhe më së tepërmi në fokus gjatë kësaj periudhe, me masat që kanë marrë administrata për kthimin e tyre në vendet e origjinës. Kujtojmë që në nisje të punës së kësaj administrate kujtojmë pamjet me avion të emigrantëve të palishëm që ktheheshin në vendet e tyre të origjinës. Çështja e emigracionit dhe mënyra se si po ndjek politikën e saj administrata amerikane ka krijuar ndasi këtu jo vetëm në vendimarrjet politike, në qarqet politike, por edhe në nivel të qytetarëve, dhe ju e keni parë që për shembull gjatë ditëve të fundit ka patur një sër protestash edhe në Minnesota në kuadër të ngjarjes që ndodhi atje, kur agentët ligjzbatues qelluan ndaj një shtetase amerikane pikërisht në kuadër të vënies në kuadër të gjitha masave që janë marrë në luftën ndaj emigracionit të palishëm në Shtetet e Bashkuara. Qartë, unë të falenderoj shumë për gjithë pasqyrimin, sigurisht është një periudhë që edhe qytetarët në Shqipëri kërkojnë në një farë formë një përgjigje dhe në gjithë këtë konfuzion se çfarë do të ndodhë me ta, apo ata të cilët mbartin qoftë edhe viza turistike, nëse do t'i lejohet në VMC edhe vizitat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të mbetet për t'u parë gjithçka që do të vi nga SBA-ja dhe Departamenti i Shtetit, por besoj ka një lloj qartësie tashmë edhe nga vetë
ambasada amerikane në Shqipëri, apo vetë Departamenti i Shtetit, që disi e kam bërë të qartë, pasi dje, kur ka dalë ky publikim, ka qenë më së shumti i ardhur nga mediat prestigjioze, apo jo? Po, lajmi fillimisht të publikuar në rrjetin Fox News, që i referoi vetëm listës së vendeve dhe informacione që do të kishte, por më pas u publikua dhe nga media të tjera, sigurisht që të cilat patën akses edhe në udhëzimin që unë e përmenda në hyrje të bisedës sonë. Është e qartë si ka ndoshta për ta saktuar edhe një herë që vendimarrja e Departamentit të Shtetit që hyn në fuqi në datën 21 janar prek vetëm ata individë të cilët synojnë të qëndrojnë në mënyrë të përhershme në Shtetet e Bashkuara, përmes kategorisë së llogarisë amerikane apo bashkimit familjar. Kurdo i cili ka një vizë turistike të vlefshme aktualisht nuk preket nga kjo vendimarrje dhe ka të drejtën sipas kohës që është dhënë në momentin që hyn këtu në Shtetet e Bashkuara të qëndrojë sipas interesit që ata kanë shprehur. Faktën kjo është informacioni deri më tani zyrtar. Por sikurse juve thatë që mund të rrjedhin dhe nuk ka një njoftim tjetër mbas kësaj. E qartë, dhe shpresojmë se jo mos ketë të tjera situata që prekin edhe shqiptarët. Unë falenderoj shumë që e gjetëm mundësinë për t'ju bashkuar kësaj bisede, si gjithmonë, është kënaqësi të kemi me të gjitha zhvillimet që blidhen drejt për së drejti me SBA-n. Faleminderit juve. Mirë, të nderuar teleshikues, në këto momente do të zhvendosemi me tjera zhvillimet të ditës. Ndalemi tek ekonomia. Banka Botërore parashikon rritje ekonomike 3.5% për Shqipërinë.